nuk është koha as për të për të ikur përgjegjësive, por as për të bërë sikur jetojmë në një planet tjetër. Jetojmë në një Shqipëri ku janë asgjësuar zgjedhjet me 25 prill dhe në këto kushte në një krizë të brendshme të Partisë Demokratike, provokuar nga ngjarja që ju i dini fare mirë, Partia Demokratike është vendosur në një sulm të shumë fisht. Për nevoja personale, jo për nevoja të qytetarëve. Cila është përgjigja jonë? Përgjigja jonë është një reformë edhe më thellë për shpejtimi i hapave që kemi nisur. Ju e dini fare mirë se në dhjetor, kuvendi Partisë Demokratike ka vendosur të krijojë dhe instrumenta me që folet procedura, instrumenta që do të mundësojnë që edhe ata që janë anëtarë të Partisë Demokratike të kenë mundësi të jenë pjesë e vendimarrjes së Partisë Demokratike. Dhe në këtë mënyrë, duke hapur hapësira për mendimin e lirë, qoftë antarësisë Partisë Demokratike, qoftë qytetarëve, t'i ofrojmë njerëzve shpresën, një platformë, një vizion për ta nxjerrë vendin nga kjo krizë. Ky nuk do të jetë një proces i lehtë, e kam thënë prej fillimit. Betejë që kemi është shumë e vështirë. Ishte e vështirë kur kishim përballë regjimin e Edi Ramës. E jo më tani që kemi shumë faktorë që kanë vendosur të investojnë për veten e tyre kundër interesit publik. Por një gjë duhet garantoj të gjithë demokratët dhe gjithë qytetarët shqiptar. Asgjë nuk na lëviz nga vendosmëria jonë që Partia Demokratike të vazhdojë të mbetet një parti politike në shërbim të shqiptarëve, pa diskutim.